Përshëndetje fëmijë të dashur. Jam mësuesja Gjuhë Aliu. Pra sot do të mësojmë siç e dini lëndën gjuhë shqipe. Një sjam mësimore si ta dallojmë ligjëratën e drejtë, faqe 32 dhe 33 në librin Gjuha Shqipe. Pra fëmijë të dashur, filloni ta përgatitni faqen ku do të mësojmë. Si ta dallojmë ligjëratën e drejtë? Nëna e pyeti Artanin. Përse erdhe kaq vonë? Artani i u përgjigj. Kishim një mbledhje, mama. Atëherë, nxënës të dashur, vijon me pyetjet. Kush flet në fjalin e parë? Flet nëna. Cilat janë fjalet e nënës? Përse erdhe kaq vonë? Kush flet në fjalin e dytë? Artani. Cilat janë fjalet e Artanit? Kishim një mbledhje, mama. Prandaj, në fjalin e parë, fjalet e nënës, përse erdhe kaq vonë, janë dhënë si ka thënë nëna. Po kështu fjalet e Artanit, kishim një mbledhje, mama, janë dhënë si i ka thënë ai, pa asnjë ndryshim. Fjalet e nënës dhe të Artanit, përse erdhe kaq vonë, kishim një mbledhje, mama, të dhëna ashtu, siç i kanë thënë ata, janë ligjëratë e drejtë. Ligjërata e drejtë. Ligjërata e drejtë është kur personi që flet, a shkruan, përsërit, riprodhon fjalit duke i thënë fjalë për fjalë, pa asnjë ndryshim, ato që ka thënë dikush ose që ka thënë vetë më parë, duke i vequar si fjali më vete me përdorimin e shenjave të piksimit. Në të folur, ligjërata e drejt vequen nga fjalet e autorit me anë të pauzës. Fjalit e riprodhuara shqiptohen me tonin e natyrshëm të asaj që bisedohet. Ndërsa në të shkruar, ligjërata e drejt dallohet me anë të shenjave të piksimit. Kur ligjërata e drejt qëndron pas fjalëve të autorit, para saj vihen dy pika. Fillon me shkronjë të madhe dhe vihet midis dy thonjëzash. Shembull, nëna e pyeti Artanin, përse erdhe kaq vonë? Pra, fjalët e autorit, nëna e pyeti Artanin, mandej, vendosin dy pika. Ligjërata e drejt është e vendosur brenda thonjëzash, ku fjalia fillon me shkronjë të madhe dhe ka mbaruar me pikë pyetje. Me që fjalia ka qenë pyetëse, andaj edhe është vendosur pikë pyetje. Kur ligjërata e drejt qëndron para fjalëve të autorit, vendoset po ashtu midis dy thonjëzash. Fillon me shkronjë të madhe dhe pasaj vjet presje, vizë, fjalët e autorit fillojnë me shkronjë të vogël. Për shembull, kishim një mbledhje, mama, i u përgjigj Artani. Ligjërata e drejtë është në fillim, është e vendosur brenda thonjëzash, më pas vjet presja, vizë, fjalia e autorit fillon me shkronjë të vogël dhe ka mbaruar me pik, me që pra janë fjalët e autorit. Kur fjalët e autorit futen në mes të ligjëratës së drejtë, përdoren këto shenja të pikësimit. Kur ligjërata e drejtë është fjali e thjeshtë ose e përbërë, para dhe pas fjalëve të autorit vjet presje dhe viz. Për shembull, Polinda e pyeti Artani nënën, ku qenë ka kështu? Pra si që shqipni, fjalia ligjërata e drejt edhe fjalët e autorit janë të vendosura brenda thonjëzash. Fjalia ligjërata e drejt ka filluar me shkronjë të madhe, mandej Polinda është vënë presja, ka vijuar me fjalët e autorit, me një viz,
ka filluar me shkronjë të vogël dhe ka mbaruar fjalët të autorit me presje, së rizhvis, mandej ligjërata e drejtë ka vazhduar me shkronjë të vogël. Fjalia ka mbaruar me pikë pyetje, si shtam pasi është fjali pyetëse. Pra, e tëra fjali, fjalia e drejtë dhe fjalët autorit në mes janë futur brenda thonjëzash. Ushtrimi par, fjalët me shkronja të zeza janë ligjërata të drejta. Thoni përse, Artani e pyeti nënën, po Linda ku qenë ka kështu? Nëna ju përgjigj, ka shkuar që në mëngjes të teze liria, duhet të kthej tani për drek. Ty me siguri të ka marrë uria, ë? Shumë, i tha Artani, gjithçka ju a kam bërë gati. Gjellën e keni në dollap, ende është e ngrot, vazhdoi nëna. Pra kërkesa ishte, fjalët me shkronja të zeza janë ligjërata të drejta dhe të tregojnë përse. Sepse, këto fjalë janë thënë edhe janë shkruar ashtu siç i ka thënë Artani dhe nëna. Po ashtu, ligjërata të drejta janë të vendosura brenda thonjëzash. Pra të shofim si po na e prezanton ushtrimin e parë. Deoni. Plosa e kompleta tre, në sërëcja, dhe lëna rinjë, shkolla e lëna dhista. Artoni e piti nëndën. Po e linda ku që e nga kështoj. Nëna ju përgjët. Ka shkuar që në mëngjes të teze lirija. Duhet të këthej tani për drejt. Ty nëse ju ri të ka marë uria, ë? Shumë, i tha Artoni. Gjithçka jua ka bërë gati. Qiellën e keni në dollap. Ende është ngrohtë. Vazhdoi nëna. Fjalët me shkronja të zeza janë ligjëratë e drejtë sepse janë shkruar pa asnjë ndryshim siç i kanë thënë nëna dhe Artoni. Prandaj dhe janë vendosur brenda thonjëzash. Miru boksin. Faleminderit shumë dën, je i mrekullueshëm të lumt. Kalëm tek ushtrimi i dytë. Vinë një re shenjat e piksimit. Thoni si janë përdorur ata. Nëna e pyeti Artanin, përse erdhe kaq vonë? Artani u përgjigj, kishim një mbledhje mama. Artani e pyeti nënën, po Linda ku qenë ka kështu? Po Linda ku qenë ka? E pyeti Artani nënën. Atëherë, te fjalia e parë nëna e pyeti Artanin, së pari i kemi fjalët autorit, vinë dy pika, mandej vjen ligjërata e drejtë, e vendosur brenda dy thonjëzash dhe mbaron me pikë pyetje me që fjalia ishte pyetëse. Artani ju përgjigj, po ashtu fjalët e autorit janë të parat, mandej vjen ligjërata e drejtë e vendosur brenda dy thonjëzash dhe mbaron me pikë, sepse fjalia është dëftore. Artani e pyeti nënën, fjalët e autorit, dy pika, mandi vjen ligjërata, pashto e vendosur brenda thonjëzash. Mbaron me pikpyetje, me që është fjali, pyetëse. Po Linda, ku qenë ka? Këto e kemi ligjëratën e drejtë në fillim. Si që shqipni, ligjërata e drejtë është vendosur brenda thonjëzash dhe në fund e ka shenjën pikpyetje, me që fjalia është fjali pyetëse. Vjen viz, fjalët autorit shkruhen me shkronjë të vogël pas vizës, ka mbaruar me pikë. Vijoj me ushtrimin tjetër. Vini shenjat e piksimit duke parë modelin që vijan. Mësuesja më pyeti, e lexove librin? E lexove librin më pyeti mësuesja? E lexove librin, më pyeti mësuesja.
e kisha zgjedhur për ty posa qresht. Si që shifni, zënës të dashur, në fjalin e parë mësusja më pyti, janë fjalët autorit, mandej vjen ligjërata e drejtë, e vendosër brenda thonjëzash. E lexove librin? Në këtë rast, ka dalur ligjërata e drejtë. E para, vis, fjalët autorit janë shkruar me të vogël, dhe kam baruar me pik. Ndërsa në rastin e tretë, kemi ligjëratën e drejtë edhe me fjalët e autorit në mes. E lexove librin? Pra, fjalia ka filluar me shkronjë të madhe, mbaron me pikpyetje, vis, fjalët e autorit kanë filluar me të vogël, pik. Sërish vis, ka filluar fjalia tjetër e ligjëratës së drejtë, e cila ka filluar me shkronjë të madhe dhe ka mbaruar me pik dhe thonjëzat janë mbyllur. Atëherë, do të shohim tek fjali tjera në vijem. Nëna pyeti, e hëngre ëmbëlsirën? Pra si që shifni, duhet të vendosen shenjat e piksimit si pas modelit të parë. Nëna pyeti, vinë dy pika, si shifen me ngjyrë të kushe, ndërsa ligjërata e drejtë është, e hëngre ëmbëlsirën, ka pyetur nëna. Është futur ligjërata e drejtë brenda thonjëzash. E hëngre ëmbëlsirën? Pyeti nëna. Pra, shofim, e hëngre ëmbëlsirën? Tani ka kaluar ligjërata e drejtë në fillim, e vendosur brenda thonjëzash, kam baruar me pikpyetje, pasi fjalja është të pyetse. Mandej vazhdon me viz dhe fjalët autorit kanë filluar me shkronjë të vogël. Kam baruar fjalia me pik. Në rasin e tret, e hëngre mbëlsiren, pyete nëna, e kisha gatuar posa qërisht për jo. Shofim si janë vendosur shenjat të piksimet. Pra, kur fjalët autorit gjenden në mes të ligjëratës së drejt. Pra, e tëra fjalia është e vendosur brenda dy thonjëzash. E hëngre mbëlsiren, pikpyetje, vis. Pyeti nëna, janë fjalët autorit. Fjala është shkruar me shkronjë të vogël. Kam baruar me pik, miqë ka filluar fjalia tjetër, po ashtu ligjërat e drejt. E kisha gatuar posaçërisht për ju, pra fjalët e nënës. Ushtrimi numër 4. Ligjëratat e drejta provoni t'i ktheni si pas modelit. Mësusja pyeti, e lexove librin? Pra, së pari kemi fjalët autorit, dy pika, ligjërata e drejtë brenda thonjëzash, kam mbaruar me pikpyetje. Kjo është shndërruar në një fjali të vetme, pra pa ligjëratë të drejtë, mësusja më pyeti sa e lexova librin. Pra, kjo fjali ka filluar me shkronjë të madhe dhe ka mbaruar me pik. Atëherë, fjali të dhëna në vijim. Nëna më pyeti, a e hëngre mbëlsirën? Fjalia tjetër, artani e pyeti nënën, ku është Linda? Këto fjali i ktheni si pas modelit të dhënë tek fjalia e parë. Pra, fëmijë të dashur, ka që ishte për këtor mësimore. Suksese juve. Faleminderit, miru pafshim.